Me qënë atje ke vrarë këtë, atje ke therur këtë, këtu ke hedhur në erë këtë, është problema. Në këtë forme trajtoj, zoti Rama, genocidin serb. Unë s'kam se i them ndryshe, këse tip deklaratave jam vetëm turpshme, unë di që atëm tjetër, dhe çdo fjalë tjetër mendoj që është e tepërt. Nuk mund tjetë sherrë. Kudim kur sherrët balkanike në momentin që nuk janë kursyer as midjepi. Nuk mund të jenë sherrë balkanike politikat e hartuara vetëm u vënduan në zbatim gjatë gjithë shekullit 20, viteve 50-ta, edhe më herët, dhe Miloševiqi vendoi një nëzbatim, një plan i cili ishte i përgatitur edhe nga shumë akademik tjerë sërb për të pastruar hesapët njëre mirë me shqiptarët, duke i larguar, ishin gati 1 milion shqiptarët të cilët në fund shekullit 20 u shpërngulen me dhunë nga shtëpitë e tyre. Dhe to janë sherrë balkanike.